është gjak, është diçka që mua më rrjedh në vena. Unë mund kisha zgjedhur të bëja një gazetari më komode, por jo, nuk e dua këtë lloj gazetarie komode. Kjo punë që bën Maini, që bën një, a është kauz apo është një punë televizive që ne ke profesion? Është gjak, është diçka që mua më rrjedh në vena, është zemër, është shpirt, është diçka që ti e ndjen për brenda. Nuk e shpjegon dot. Është diçka që ty të vjen natyrshëm, është një emocion që ti nuk e përballon dot. Kur ti takon një shqiptar atje dhe kur ai të flet dhe kur ti kupton dhimbjen që ka kaluar, historinë e tij, ti e ndjen për brenda vetes. Unë mund kisha zgjedhur të bëja një gazetari më komode. Por jo, nuk e dua këtë lloj gazetarie komode. Dua një lloj gazetarie që ti shërbej çështjes shqiptare, të na shërbej. Dhe përpiqem të vë një gur sado i vogël qoftë në atë që unë e quaj një kështjellë të madhe që është kështjella e çështjes shqiptare. Sigurisht që sa më shumë të bëhemi bashk, të përpiqemi të vëmë secili nga një gur, do ta bëjmë kështjellën tonë shumë herë më të fortë.